Kosova ka dominuar përgjatë javëve të fundit zhvillimet në rajon. Unë do të ndalem përsëri tek zhvillimet nga Kosova edhe për ato të pritshme që do të kulmojnë sigurisht me fillimin e muajit maj, ku pritet edhe takimi radhës mes Kryeministrit të Kosovës Albin Kurti dhe presidentit serb Aleksandar Vučić. Dua të përshëndesim në këtë moment zotin Arton Demhasaj, analist njohësi zhvillimeve politike në Kosovë. Mirë se vini, kënaqësi që jeni me ne. Faleminderit për ftesën. Zot Demhasaj, kënaqësi që jeni me ne, sidomos kur bëhet fjalë për një ditë si kjo e sot, mja kur pritet në Strasburg edhe nën shkrimi zyrtar, le të themi, për vendimin për liberalizimin e vizave për Kosovën. Pritshmëritë ishin për këtë vit, apo jo? Në rast se nuk do dinin të tjera pengesa, por duket se vendimi ka qenë unanim. Po, për faktin që u pranu marrëveshja e Brukselit në 28 shkurtit dhe faktin që u pranu pashtu edhe plani zbatimit marrëveshjes Brukselit për që ishte me orë, kjo të regon dhe që më nuk ka ndonjë penges sa i përket liberalizimit vizave për Kosovën. Pra, këto janë efektet e para të marrëveshjes e Brukselit sa i përket aspektin ndërkombëtar, pra çështja e liberalizimit vizave, ndoshta ai karremi i parë që Kosova po e vjen nga marrëveshja e arritur më herët në Bruxelles. Mund të themi që kjo ka qenë padrejtësia më e madhe që i është bërë Kosovës për këtë proces, për shkak se 12 vite me radhë Kosova ka pritur për liberalizim vizave, përkundër që kriteret që janë përcaktuar nga Bashkimi Evropian kanë qenë kriteret më të larta që i ka pasur në të një vend në rajon. Kosova i ka realizuar ato kriteret dhe prapë se prapë nuk është marrë vendimi. Por kjo tregon që çështja e liberalizimit vizave nuk ka qenë çështje teknike, por ka qenë çështje pure politike dhe çështje që është ndërlidhur me procesin e dialogut. Momentin kur ka pas hapa tutje në procesin e dialogut, është marrë edhe vendimi për liberalizimin e vizave për Kosovën. Megjithatë, jo pak sfida ka përpara dhe unë pyeta pak më herët edhe një njohës proceseve integruese, çfarë pret Kosovën në vazhdim dhe këtu flas në raport me 5 vendet e BE-s, të cilat ende nuk e njohin pavarësinë e Kosovës dhe Kosovën shtet të lirë dhe të pavarur. Mendojnë që tashmë do të jenë nën presion edhe për të ecur përpara, ndoshta për të menduar një njohje apo për këtë do duhet një kompromis i ngushtë mes tyre dhe Serbisë fillimisht më pas në raport me Kosovën. Po mund këtë lëvizje të tilla për faktin që Kosova pranoi dhe e nënshkrua ose e pranoi në një mënyrë planin e Brukselit, pra që ishte plani për fillimin e normalizimit të marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë, një marrëveshje që u pranua nga të dy palët. Unë mendoj që varësisht prej implementimit të kësaj marrëveshje në të ardhmen nga Kosova, po njëkohësisht edhe nga Serbia, edhe mund ketë lëvizje të shteteve mosnjohëse ndaj njohjes pavarësisë së Kosovës. Kjo të paktën për disa prej vendeve mosnjohëse, po sa i përket Spanjës, mendoj që akoma Spanja do të mbetet problem për të bindur që ta njohë dhe ta pranoj pavarësinë e Kosovës. Po çdo qoftë, fakti që Kosova e ka pranuar planin, duhet normalisht edhe diplomacia pastaj të angazhohet dhe besoj që edhe mund të ketë efekte pozitive, sidomos nëse flasim nga Greqia apo nga Slovakia, ndoshta edhe tek Rumania, probleme prapë mund të qëndrojë Spanja dhe Çipri. Po. Më thatë që Kosova e ka pranuar marrëveshjen për të nisur punën edhe për zbatimin dhe implementimin e marrëveshjes për normalizimin e marrëdhënieve, por nga ana tjetër duket se Serbia nuk e ka edhe as të lehtë ta pranojë të nis zbatimin. Në një dit, ose të paktën në orë të rëndësishme si këto për Kosovën, në raport me liberalizimin e vizave, vjen një tjetër angazhim i Beogradit zyrtar për mes shefit të diplomacisë Ivica Dačić për të penguar antarësimin e Kosovës në këshillin e Europës. Duket se vazhdon pra ky proces i lobimit të Serbisë kundër Kosovës, por që do të gjej përkrahje në këtë moment? Tash, nëse kthehemi në të kaluarën, ne shohim që Serbia kështu ka vepruar gjithmonë. Në shumica e marrëveshjeve që janë arritur në Bruksel, nuk janë zbatuar nga Serbia. Kështu ka qenë njëjtë edhe me marrëveshjen e arritur me 4 shtator në Washington, nga me ndërmjetësimin e presidentit Trump në atë kohë, ku edhe në atë marrëveshje, domethënë shumë pika të asaj marrëveshje, Serbia më njëherë ka filluar me ishke. Por kjo është sjellja e Serbisë vazhdimisht ndaj obligimeve ndërkombëtare që i merr për marrëveshjet e tilla të nënshkruara. Po, por tani e ka të obligueshme zbatimin e marrëveshjes dhe nis duke shkelur një nga premtimet kryesore, atë për mos pengimin e Kosovës për tu antarësuar. Absolut, prandaj mendoj që me njerën takimin e 2 maj që këtë të bëhet mes presidentit Vučić dhe kryeministit Kurti, aty me njerë kryeministit Kurti duhet të insistoj të këndërmitësus apo lecësus të këti dialogët, pra që me njerë të fillohen të mbërën masa ndaj Serbis për shkeljen e
e marrëveshjes pra për lobimin që po bën kundër Kosovës për proceset të rëndësishme të integrimit, qoftë në Këshillin e Evropës apo edhe për me arrit numrin e njohur nga shtetet mosnjohëse. Domethënë lobimi publik i zotit Dačić kundër Kosovës tregon se kjo është një shkelje flagrante e marrëveshjes dhe dakordimit e arritur edhe në Bruksel, mirëpo edhe në orë. Prandaj mendoj që Bashkimi Evropian duhet të merr mosha. Po në anën tjetër, është edhe Kosova që duhet më njëherë të fillojë dhe të zbatojë pikat e saj që i kanë marrëveshje. Dhe pastaj që ne të mos barazohemi me Serbinë, pra në momentin kur kjo temp hapet në Bruksel, mos mbetet që thonë që dhe Kosova nuk po i zbaton pjesën e saj të marrëveshjes, prandaj ne duhet merrem me pjesën tonë të marrëveshjes, ti implementojmë dhe ti zbatojmë, edhe pastaj gjithmonë të akuzojmë nëse Serbia nuk e zbaton pjesën e saj të marrëveshjes, edhe të kërkojmë nga Bashkimi Evropian që të dëmërohet mosha ndaj Serbisë. Megjithatë, duket se të dy palët, paktën në takimin e 2 majit, edhe pse nuk u dha asnjë arsyetim se pse nga fundi prillit u shtypën në fillim të majit ky takim i radhës, nuk po shkojnë shumë optimiste. Mendojnë që njëra nga të dy palët mund të detyroj tjetrën edhe të bëj hapa pas, sepse të dyja po shkojnë me kushte. Serbia thotë që krijoni fillimisht asociacionin, për ne asociacioni është kusht për të vjuar më pas edhe me marrëveshjet e tjera të dakordsuara në Ohër, edhe ai komiteti i përbashkët i monitorimit ngrihet në përfundim të afatit 30 ditor që ishte lënë të dy palëve, pra duket sikur nuk ishte një lloj angazhimi serioz të paktën. Nga ana tjetër edhe zoti Kurti nuk e ka bërë të qartë se me cilën prej këtyre pikave do të nisë, duke qenë se asociacioni është kusht themelor i Beogradit, a e ka të qartë Kurti se me çfarë modeli asociacioni do të shkojë në këtë takim të radhës në Bruksel, pra shumë janë pikpyetjet. Po, mendoj që është qartë, domethënë që kërkesat që janë specifike nga Bashkimi Evropian ka shkruar Serbisë dhe Kosovës. Pra Kosova duhet të fillojë me procesin e themelimit të asociacionit të komuna me shumicë serbe, dhe Serbia pastaj duhet të ndal lobimin dhe duhet të fillojë të gjejë dokumentet, vura doganore dhe dita tjera që janë përcaktuar në marrëveshje. Mirë, po sa i përket asociacionit, mendoj që kryeministri Kurti në ndërtimin e tij ka qartë se çka e pret, pra ata çfarë lloj asociacioni të pret. Mirë, po atë akoma nuk po e bën publike për qytetarët e Republikës Kosovës për një tregu. Ai në një mënyrë ka pranuar që po asociacion, po akoma nuk po flet se çfarë kompetenca do të ketë ai asociacion. Po për me ardhur drejt e krijimit të asociacionit, mendoj që kryeministri Kurti ka një arsyetim shumë të madh. Pra fillimisht duhet të mbahen zgjedhjet në pjesën veriore të Kosovës, që të ketë kryetarët e komunave atje, dhe të ketë përfaqësues, domethënë në për asambletë komunale në atë pjesë, që pastaj të mund të flasim për me filluar dhe me diskutuar për asociacionin. Pra aq kohë sa nuk kemi përfaqësues lokal në veritë të Kosovës, nuk mund të flasim për themelim të asociacionit, sepse nuk kemi për këtë ta themelojmë dhe nuk kemi me këtë ta themelojmë atë asociacion. Kosova kërkon, Serbia kërkon krejt të kundërt në fakt, thotë themeloni një herë asociacionin, vetëm menaxhimin e komunave me shumicë serbe. Pastaj hajde bëjmë zgjedhje në veri dhe më pas diskutojmë edhe për pjesën tjetër të marrëveshjeve. Po, po me këtë themelojmë asociacionin, sepse marrëveshjet e mëhershme në Bruksel thonë që nuk mundet qeveria vetëm të themelojë asociacionin, por qeveria vetë të zgjidhë një vendim ku e krijon një grup punës, e në atë grup punës duhet të jetë përfaqësues e serbëve që vijnë nga komunat ku kanë shumicë serbe. Dhe nëse nuk ke përfaqësues serbe në komunat nadverjore, për shkak se Serbia përmes grupeve paramilitare nuk po i lejon mbajtjen e zgjedhjeve në veri, atëherë me kënë do të ulemi për diskutuar për themelimin e asociacionit nëse serbët në veri të Kosovës nuk i kanë përfaqësues të tyre të zgjedhur përmes proceseve demokratike zgjedhore. Prandaj mendoj që edhe këtu duhet kërkuar dhe un kam pritje me planin e zbatimit në Ohër, Serbia dhe Kosova me ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian të merren vesh për mbajtjen e zgjedhjeve në veri, po si duket kjo çështje nuk ka pasur mundësi të arrijë dakordzim dhe ka mbetë pra si çështje e peng, ku që tash jemi para dy ditë para zgjedhjeve dhe është shumë e vështirë dhe shumë e rrezikshme njëkohësisht që të mbahet procesi zgjedhor në katër komunat në veri të Kosovës. Ka tension, mendonin se mund të ketë incidente, thirrjet edhe nga ana e Serbisë kanë qenë që mos dilet në votime, serbët thonë që nuk kemi motiv për të dalë. Është e qartë që serbët që jetojnë në komunat veriore të Kosovës janë të dirigjuar, janë të shantazhuar dhe janë të kërcënuar nga ana e qeverisë së Serbisë. Dhe kjo bëhet përmes grupeve të caktuara kriminale, paramilitare, serbe dhe ruse që janë në veri të Kosovës dhe përmes tyre ata vazhdimisht arrijnë me kërcënu, me shantazhu qytetarët serb që jetojnë në veri, kështu që është problem
me prit që qytetarët serb që jetojnë në veri me pas mundësi dhe me pas guxim për me dalë me votu në këto zgjedhje, e aq më pak kur nuk ka mundësi me u hap qendrat normale të votimit, po kjo mund ndodh qoftë në stacione policore apo përmes kombibuseve të ndryshme që është tregu që do të organizohen për me votu. Prandaj si proces zgjedhor mund të jetë i dështuar pikrisht për shkak kësaj. Normalisht nëse ka pas tendenca që policia më ndërhy në për zona caktuar për me i nxitë me votu serb, edhe mund të ketë ekscese që mund të vinë ditën e zgjedhjeve. Po shpresoj që policia të jenë mirë të përgatitur, edhe njëkohësisht të mos binë prej provokimeve, sepse mendoj që çdo akses që mund të ndodhë ditën e zgjedhjeve në veri të Kosovës do i shkojë për shtatit qeverisë së Serbisë. Ne do të duhet të mundohemi të mbajmë zgjedhje normale dhe demokratike, po asnjëherë nuk duhet të insistojmë që këto zgjedhje t'i marrim, si themi, me dhunë apo në një farë mënyrë duke i obliguar qytetarët serb për me dalë në marr pjesë në këto, sepse e dim dhe e kuptojmë që ndoshta dëshira aty në ekziston për me dalë me votu dhe me zgjedh për pasuesit e tyre lokal, mirë po nga ana e kërcënimeve, shantazheve, ata nuk do të guxojnë ta bëjnë me këto, siç ishte çështja e njëjtë edhe me regjistrimin e veturave. Pra, ata serb që planuan me konvertu targat e tyre në targat e Republikës Kosovës, menjëherë nga grupet e tilla, pra, që i përmenda, veturat e tyre u dogjen. Prandaj do të jetë po ashtu situatë e njëjtë që ata serb që dalin me votu mund ketë, domethënë, çështje të tilla, qoftë të kërcënimeve apo mund ndodhë edhe ndoshta edhe shkojë edhe drejt te plagosja apo te vrasja e serbëve pikërisht për me pengu këtë proces e që pastaj këtë mjaulo fare nga qeverisë e Republikës. Duket se zgjedhjet e kësaj të dielën në katër komuna do të jenë edhe karta fituese ndoshta Albin Kurtit për ta patur në dorë në raport me ndërkombëtarët për t'i treguar atyre se realisht ka një angazhim nga ana e Kosovës për të organizuar zgjedhje të qeta pa incidente pavarësisht presionit vazhdueshëm të Serbisë. Ndoshta do ta ketë një kartë të fortë në dorë përpara takimit të 2 majit apo jo? Mendoj që kjo ka qenë arsyeja pse u shty takimi, pra se takimi ka qenë para raport të mbohet pikërisht në kohën kur në 20 prill fillimisht. 23 prill më pas 20 prill. 23, po, 23 prill. Pikërisht për shkak se zgjedhjet mbohen në këtë kohë, me gjas presidenti i Serbisë, po çish nuk ka desh të mbajë takim, në një situatë ku mund të jetë tensionuar edhe kur mund të kthehet aty në bumerang, dhe ka edhe takimi u shty për 2 maj. Po në rast se qeveria jonë organizon një proces normal, demokratik, qetë, po asnjë ekses në teren, atëherë kjo mund të konsiderohet një kartë pozitive për kryeministin Kurti në takimin e 2 majit, sepse mund të tregon që Kosova megjithatë ka vullnet për me organizu zgjedhje dhe me zgjedh përfaqësues për qytetarët që jetojnë në atë pjesë, mirë po kjo po pengohet pikërisht nga qeveria e Serbisë edhe përkundër që vazhdimisht kemi pas deklarata publike të qeverisë së Serbisë që ata nuk mund t'i pengojnë zgjedhjet, po takimi i presidentit serb në Rashk me përfaqësues të listës serbe e tregon pikërisht këtë që ata janë pengesa kryesore e mbajtjes së zgjedhjeve në veri, pikërisht për shkak se lista serbe nuk ka aplikuar këto zgjedhje, edhe qeveria e Serbisë në rast se i humb këto 4 komuna që lista serbe nuk është në rregull këtyre 4 komunave, pak a shumë fillon me humbë edhe ndikimin që e ka tek qytetarët serb që jetojnë në atë pjesë. E kuptoj. Zotë Masaj, faleminderit shumë për kohën dhe për këtë analizë që na i bët situatës së ku ndodhet Kosova edhe në raport me Serbinë, por edhe në arenën ndërkombëtare. Faleminderit shumë për kohën. Faleminderit juve. Ishte kënaqësi.